sot është një ditë shumë speciale. Pse po thonë është ditë speciale? Për juve ju, pse si jeni të kështë premten? Si që keni ditë dhe i tash, do me thonë gjithë të morte, gjithë të premte, ko video në ura 7. Ku të dënorte, normal. Do me thonë, sot është një ditë shumë e mirë. Pse se është 14 shkurti? Që do me thonë 14 shkurti? E? Që do me thonë 14 shkurti? 14 shkurti ditë të shëruarve? Ti më bushi? Që më anike? Që ko më anike? Që kje më? Vigja vlar! U më bush? Vigja vlar! Që më bush? Po pop! Që kje më? Vigja vlar! Vigja vlar! Vigja vlar! Vigja vlar! Vigja vlar! Vigja vlar! Vigja Po iPad, s'ma ke mlej telefonin. Po po, pale si ke bu lajkat. S'ma i kum po. S'ma ke bu? 2000. Jo be! Qa be do me dhe nge 2 telefona me ti blej, a? Jo, njera. Vesh një për të na? Pa një për du. Qa ki be babush? Por zhute qa ki babush, kalë zë mu. S'ma ke mlej telefonin, a ka një problem tjetër. Qfar problemi be? Ka ngu cna i kësha? Jo. E qfar problemi ki? Qëm kalë zën ta blej telefonin? Ai sigurt. Po. Çfarë problemi ki? Un po të më dol me një femën, po ta mund valte ma ka bu blok, ajo jam po nervoz se çaj ku bu kirrët. Po ti kirrët çuda. Po apo shtetën se un të kam babosh, ti do shumë më kallzu. Po kirrë më intereson çush buhet kirrën si gjendje. Çu babosh, hajde me mu. Lam shtu vet po du me nai. Po çu hajde mos mre vet çtë. Po çu hajde mos mre vet. Ju, si do kërë nëjtë vetë? Por dite e mirë dhe këmë posë me dojë, por vetë dhe të mu mirë me ty, 14, sot venë se me dojë njëri me femë, me ty dhe të mu mirë. Ama dërën, me njerë është dypur. Qëre, sëta shkujna? Por? Me një farë veni? Por? Edhe kam e vlikët, okej? Okej. A ty sonë të me një femë në kime dojë? Okej. Nërsa me që ato të njëjtë në ju? Po, me një unë në kime dojë, kime stanin. O kuptum? O kuptum. Kajton qërë bab, ma mirë qëm të shpja se s'jam nërvëz. Babush, qëtëso ti, pa të qenë me një farvenit mirë, ti veç qëtëso, okej? Okay? Babush, se këtë lullave që i morra. E, babush, do me thonë ti a thejmë pa themën. Po? Këtë lulla i kumë blej për një arshyje. Po? Që t'kallëzë njerë, ku shkujnë atë vendi që atër e merë vesh pëse? Qëre, na i blejtëm lullat. Ne nuk i kina ble lullat veç hajt. Një arsi ju kona aty që i kina ble lullat. Po. Së ta një diko me të qumë një vend furt. Me më në qumë diskotek së pëmë qanë. Ku? Më në qumë diskotek nuk pëmë qanë. Po më është diskotek i bukëll je bu. E qaj dhuti me ta buaj? Hajt dhe djali bukër, ama pasu, ama letë e njeftimin. I thome, kom harru në shpe. Po me ta buaj, sa vet i ki? 18. E ku e ki mjekrën? E ku, i thom i kom prej. Pse e ke prej mjekrën? Pse o do kësha kesh. Kë ke përgatit për diskotek ti? Pra i shtu, sam që shesh? Shesh ma bërsh se, qëra, se mire ki se ta është në diskotek, ti për në diskotek së shkuet, sa njës i ke buvje, thë më të po dikush ta bën, s'pas e ftyrën, gëm. Sheshe në orë më bësh, ti qëtu ki me nëzoni femën. Qëtu lulla për një arsye t'i kom dhej. Aje. E dim se t'i kom dhej këtë lulla. Ma bësh qëtash, ti ki me nëzoni femën me qëtu lulla. Për i nërte asaj femënës, kom i nëzon 5 femëna me qëtu 5 lulle. Bile, bile. 5 a? 5. 5 femëna dhe me nëzona? Bile, nëse bëna nërvëz, më i nëzoni ma shumë. Qëre, nëse na i femë ndelë, me ty, para 10 vëtë dëshë më këtë një shpirë, a kuftum? Kuftum. A të këtë gjithë të safori ka? Që 50 cent e për një kafe me ta? Me që dollin 50 cent, ma shumë dëshë me ly. Pa hajtë që këshyre, mëse nashtë asë në zënë, asë në një, për që në zënë, a një më kallë të më bëshë, a me të pore më shumë, a kuftum? Qa është të më, hajtë një shpirë. Falim gjerë të uqke. Pa pëtë isha më bëshe edhe 6 më nëshme nëzon femën. Ti më bëshe jesë nëzën, së nëzën. A pëshe që më nëshme nëzon? 2 femëna, ja u jep e lullet. Visë tash është furja, më nëshme shku me na njënën me dollë, sonë të. Mëre,
pa dojnë me njone, nuk shkojnë shpet. Shkojnë shpet, a? Do. Ashtë të vogë, të qërë. Falim diri. Ma bani, ka... Po shumë vajnë të ja? Po. Për kriti më vëqin e të i këshyrë videat, se talë të 6% babosh, jenë të i këshyrë videat, asë subscribe nuk e kanë. Do me thonë që si kanë subscribe, jenë të i këshyrë talë të 6% audiencës. Po një subscribe. Qa është të? Edhe like, edhe prek në zinë atë poshtë. Bravo. Në fi. Bëhe një subscribe këtë jitë se kini bu, ti bujna 17.000 këmë thonë, 18.000 dënë me mi bujë sash. Gjithë shysh para verës 100.000 nëmi posë. Gjithë shysh. Edhe mos arreni, gjithë dëtë marte edhe gjithë dëtë premte. Nora 7, COVID-a. Për e bu një femën a nike edhe me marra e femën a me vetja, nikin na në shpes kena me shku. Vesh me bu me të marrë na i femën me vetja, më arreni mu? Po. Shysh? Po. Shure më arreni? Arreni. Qolle ka e garet, qipe. A bërë shumë valentimi e? Po. Këtë o paradit, vë bom! Ma murë, ma murë në anikin. Aj, në unë. Sti që edhe ma ty në më shpeze. Kërë më knash. Aj, ta ne kajt. Nësë me këshirë me qa mi thonë aty në më shpet, tash se... Uë, të na. Qa po thonë me bu? Vallahi, me... Qa mi thonë? Së këthejet kë? U s'këthejet kë? Kë s'këthejet dhe? Që të nashtë e një andi që të më apet? Kë s'këthejet dhe? Pe ki që pëtuk në që s'këthejet, se këthejet një fort mirë, kë së që këthejet mo? Kë që dy, që kë e dhejti? Dë shkoteke me po zonte, në zonë. Shkojna në zonë, zonte në 70-ën. Këshyrëm, dhina ma vënë edhe njëherë që krej. Shpa që i t'i gishtin, që e mërë masum në mërzi që i gishtin, këshe i këti dash. Kër t'merë femën, më në thonë, a ke po si të gjithë grunë, shok, ecim. Unë ishtë dhe po flej, të nëzën e një qërqa zajtë. Unë është atjetë të tjerë, edhe shimit. Të pëtë kalëzaj problem. Hajde shimit, mu me peru që knej, ti qa nej. Hajde. A, mërë isha ola vjen, se valoj e rëzik. Ale kem vakt, ale ura lejtë të bu. Ale i thamë para lejtëve, ajde bu. E të zini beza një ki që të vjen para lejtëve. A mirë, të natë, a mirë. Mirë, a mirë, të rujem.